Ja çfarë i pëshpëriti Romeo në vesh Beatriksit. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Gjatë spektaklit të martes në Big Brother, banorët u vendosën një gratë të madhe. Vëllai binjak i Donaldit Romeo Vesha i u ndërrua brenda shtëpisë për të vënë në provë banorët e tjerë. Romeo qëndroi shumë pak në shtëpinë e Big Brother VIP, pasi banorët arritën ta dallonin, duke parë ndryshime në sjelljen e tij dhe vënë se diçka nuk shkonte. Pasi ky i fundit u ula afër Beatrix Arbana u tha që të shikonin një video që më pas ta komentonin të gjithë së bashku. E teksa Romeo vënte gjestet e të vëllait, ishte Angel, ajo që kishte dyshimet më të mëdha dhe ndërpreu diskutimin rreth videos që po shikonin. Pasi u kuptua që tashmë në shtëpi kishte hyrë Romeo, banorët e përqafuan dhe diskutonin se ku dallojnë binjakët. Ndërsa po përshëndetim me banorët, Romeo i përshpëriti disa fjalë Beatrixës, të dashurës së vëllait të tij. "Je shumë e mirë, të kam zemër," i tha Romeo Beatrixës, e cila u duk sa u ndjen mjaft mirë nga fjalët e tij.